Ky emision mundësohet nga Hipodrom Complex. Një ditë e bukur fillon në Hipodrom Complex. Me një ambient të manitshëm dhe shërbime të cilësisë të lartë në mjedis të gjelbruar apo edhe një darkë romantike afër pishinave. Knaqësi dhe rehati në 20 doma gjumi. Restaurant ditor atraktiv me specialitete të ndryshme nga kuzhina vendore dhe internacionale. Adrenalin dhe përjetim të paharruar në fushën e kalërimin dhe fushën e kartimit. Po ashtu, tek ne gjeni sala dasmash dhe parkin të mjaftushëm. Hipodrom Complex, vendi juaj i relaxit, jo i stresit. Përshëndetje e mirë se po takohemi edhe sot me emisionin për te i tregimit me mua Valentina Ahmetin. Sot do të kemi të tjera rëfime, rënqese, të prekura, emocionale, rëfime ndryshe nga ato të herave të kaluara. Kemi dy rëfime ekskluzive nga dy gra, të cilat janë dënuar seksualisht në luftën e fundit në Kosovë nga forcat paramilitare sërbe. Ato nuk janë dëgjuar deri më tani dhe cikli i audiodramave, unë duhet të dëgjuam, është realizuar nga Integra, Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit, Forum ZFD. Programi në Kosovë dhe Radio Kosova në bashkëpunim, me fondin për zhvillim komunitar, ambasadën suedeze në Kosovë, Rockefeller Brothers Fund dhe Ministria Federale për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim. Rëfimet janë nxjerrë nga Unë dua të dëgjoj, libër kujtimi me rëfimet e grave të mbijetuara të torturës gjatë luftës së fundit në Kosovë. Cikl i 10 audiodramave me rrëfime të grave, të mbijetuara të torturës gjatë luftës së fundit në Kosovë. Unë dua të dëgjohem. Episodi i parë. Dhunimi i gjithë lagjës. Jam 69 e lindun. Edhe vajznin e kom pas tragjike. S'kemi pas. S'ka mje, gazep. Jemi rritë në kushte shumë të trana. Baba i pa pun, ka la blak fmi. Kemi hek bal, kem përjetu bal. Bën e sop që ka pas dit e qitë kënona një buknore, e nana s'hajke heq, janë iske me kajt. Unë isha ma e madhe a pejtë tënë fmive, e pa isha nanën të kajt edhe thesha, asone s'do me hongër, pasha sotin. Me talla jemi nëzi, qa që jetën e kemi pastran. Tënë, me motra e me vlasni, tënë kemi psu. Tash, qëto që kemi hjek, e me që të kushti, ka që trana, kretë janë profesora, janë këtë që punojnë, këtë janë që janë shkollu, doktora, krejt që e familja jemja, fije për pe. Tanë janë shkollu, vëlla, krejt. Po veç vlaznia se na motrat nuk kemi pas shansë me shkun shkollë. Unë jo martu në moshën 17 vjeqare, me mësit. Buri kështu mirë balë, vëlla asë më ka bërtit kërë, asë më ka thonë fjallë të keqe kërë, asë më ka thonë bëne këta, bëne ata, a më më thonë, hajde që i arpe familjes të varfuna. Kor njetë. Mire kem kalu. Më ka dosh me të tona. Fmin e kam lindë, se së më ka falë zoti deri mas 10 vjetë. 10 vjetë s'kom pas heqë. Qika ka arë mas pari, mas anena më ka falë zoti djalin, ta një tjetërën qikë, që ta trefmi njetën teme veqë. Edhe kur filloj lufta, ish prili. Isha tu gatu, isha në magje, që shoreni, te kunata. Ka një e gatushim. U ardhë një kojshi, e po i thët vjerit,
ku jon djemt, ku jon grot, djemt, ishqar, njeri, krejt. I tha, po qësaj dhe dikush nar, dikush, o tu bë bëni se ku ku për ne lufta ja nisi marun, qka e tu thonë bre. Pasha zotin po edhe mi kalzu krejt mahalës që mu të bu lufta ja nisi. Qysh luft, u tranum tënë, far lufte. Ishin pa stacionu aty policia e përu ushtri e krejt. Hajde tash, ecni, ikni pe këtujt, shkoni, ka doni. S'kena dit ka me shku, ka mi amajt, ka me shku. Jena shku, jena nis, për një ka thonë që aty ngatë. O zot, qatë natë që shku murzu djali, djali hasretit. Se kem që aty ngatone veç dola me marrë një kofe me ujë në barë, thasht jaf që i fmive mrena. E kom lënë djali në balkon, e t'ka kërsit granata. Djali pej tutet, këcen mëre, bi, pej një katin, toket, bjen blok. E të qkyti me kryje me vetull. Thash dyq, e ko marrë, e kena shti mrena, i dekon. Krejt si si i plasi gjaku. Edhe e qumë të një mjek që aty ngaton me traktor. E ka marrë, e ka kip, ja kam shirë varën me zavaje me krejt, faliminerës shumë pe ti. Ku janë e kus janë? E ma ka marrë djali në të ndorë, edhe jena krya petë që aty në kuke. Ata krejt u menu që u dek djali, po që shjo u që të sush, që qërpi zotit, që shtojnë, ju këthy shpirti. Të henën edhe aty, e na qëtën pe shpijave tënve. E të na të bunë me një farë fushë, krejt, 3 ditë e 3 nerë, në qatë hapsin djelit që aty. Në nëzuni nata, ish ftoftë. O zot, ftoh të gazep në përshi që ashto fmija gullumoq pa hangër, pa pi, piskatshin. Dikush kish marë soqa, pak mil, që aty dikush provojke me gatu në të fush. Në gjushin me granata. Një herë më të një bur, tani një gru, brit ma fmi, piska ma të meri që u konë. E që ato me përjetu, o zot i zonës, granatat për mi kry. Janë hi, i kanë marë kejt djemë të ri, i kanë zgjidh veç e veç, veç që ata që ja kanë vrasynin. Ka pas 11 vjeç që i kanë marrë, e për pjetë. I kanë marrë e i kanë hekë për neve. Mas 3 dite i shonë burat, e jemi hi përap në traktora edhe ja kemi mësy qytetit. Me një fush, na kanë dalë shumë bushtarë. Krejt zi me maska. Aty, na kanë dalë për para, krejt me automata, krejt zi, për zotin, na kanë sho, na kanë maltretu, na kanë thonë gjithçka, e keshnin, bëshin hajgare, thëshin fjallë në dyta, zi e mazin që atë fushë aty. Na se sili vaj e britma. Na thanë me u këthy, e që më dhe 1-2 orë dhe shku me një farë fushë, ku kish pas shumë popullat. 10 ditë që aty kemi nejtë. Ma ne i erdhen, e na i kalën traktorat, than ec një reshtë në kam. Me një kolis punëtorve që bojnë maltere bajsha qikën, po nuk shkoj ke rota pe loqit, shi i madhë, e qoj zoti shi e loq, o ka zepi zotit, qika 7 javshe, i umi vedia, ku qka me bo, Allah me mdek qika, e kom qit qikën, e kom lën të ura që aty, e kom lëshu, thash zot, thash Allah, luft, mësum shtiv zotin gjuna, bëj që ka bëj, se veç me dhëm shpirë që aty. Undojta me shikën e vogël, se qaq u lodha, e qaq shpirë ti ketë undoj. E vlad, a kesh gjomat fështirë. Jëm pështet e perenia, i kum shelë sytë dhe e kum lëshu qikën tokë. E kum lanë, se cili që shtojnë, zdike kush që ka po bënë, prej traume, prej gazepi, prej tuna dhënë zërë, si ke mec pak, ka njës beba që e lash me kajt. U këthy që ka e madhe 6 vjeç, ka shkue e ka kapë për tojet lulakit, se nisi me ngri. Thash o leje, tha o mambre nuk e lo. Thash o leje bre sa ta ka përcej, sa ta ka përcej ty e djallin e kthejna e marë. E mora një qebe me një traktor, e shkyva e e lidha për midisi, edhe e lidha qikën për beli, për trupita. Edhe kemi jetë kur panallë. Mas 3 dite, na lanë me hymi një katon. U vendosëm me një shkollë, si me na pas dhonë 2 janë në udokë.
Na thanë që duhet mu largu edhe pe aty. Vendosëm me undohë, kujna ka t'ja merë me endja. Një 60 vitet së në bashkë, he kalum qytetin e shkum për një fshatë. Edhe kur na ka ndollë, e na ka ndollë aty kri. Hajde, tashti, ja keni me qitë pare, dukat, ja kena mi u përre, kërejtve që jeni. O, zot, i kishin të vue, i vrajshin para neve, kuaj e lope, që ka zatetshin, e qeje krejt, sa mojshin, para neve që aty. U largun pak, qika këtu, plus fëmija në kolicë. Po qysh ma kapin njoni me shami i djalin pe kolice, edhe e mshteti për para në kam dveta, edhe e qiti për para, e nëzirë thikën pe pantolave dhe e qiti djalit në fët. Edhe po thot, ja pare, dukat, ja fëmija shkoj. Oj, thash, o, aki zot, maset hasretit, mas 10 vjetet që të fëmije kam. Sim ka po atu kajt, një tjetër ma hini kondakt automatit mbra pa shpine. O kuku aman, o veç mos ma prekni që djallë bre, o mëtëm një muë, mëtë një qikat, mëtëm që shtu qysh janë veç qatë djallë mos ma mëtë. I kisha një zingjirë, dy u nazë angisht, u guta shpeti heka jadash. Jadash krejt qka pata. E heka me vëthën me krejt qej, thash, që shtu jabona qej, këqër sens kam, merë ma shpirtin veç kjo djallët pështan, mos ma mëtë. Në halakatën me qanta e me krejt, malshun djalin, veç si malshun, ma shtyti e dibjen për asfalti, qështu. E i dhan shpin zër, e marzoj djalin e t'ju mushën me hun e me buz krejt gjak. Këta i kam pas uniformat, kështu e njyrë, e kam pas dëverdh shumë, ma shumë, e kam pas një farë gjyre si dëverdh, një farë si ma e sarit, si ma e mbëllt, edhe shamijat e zeza. Po nuk në lëshëshin, në mojshin që aty, të nditën që aty, e tani qas në thëshin, tulli farë fëqnije, tash kena mi o qkyja të senin, tash kena mi u bu kështo, tash kena mi u bu ashto, keshin, pishin e raki, bëjshin hajgare, në kanë mojt të nditën. Diku pak para se mu të ruë, në kanë thonë hajde me shku, dhe në kanë qunë qytete, në kanë thonë gjani ka një shpi. E kemi pas një qik tre me veti, 17 vjetë. O, s'ka pas famën ma t'bukur. Në thanë që largohet kjo qika kena mi u myt krejtve. Ajo ka flajt me neve atë notë, qatë shpi që henë në qytet. Him që atë e najti edhe ajo. Na vishin atë notë. Na kanë ruën non stop qatë notë. Rishin o barë të usilë në përlagje. Qutë. Tanë që ashto brit me piskon. Të nesrit, si sonë të thanë, këqër në qaj numër që jeni, me metë që tu, me bo njëma pak kina mi omit të tonë dhe. Në tham jo që tu jena, ta në ropë të tonë. Qka me ju bo? E pom që ka pëdujnë me i bo qikës rej edhe vendosëm ajo me ikë. Ata e kishin majt men, e lypën, e në kanis, gazepi, atet. Prilli nuk u konë. Kër i në shku aty u konë fundi majt. Tri javë këto, tri javë i bënëm atje. Ikën krejt, metëm shpi veç une me fëmije me plakën. Kur erdhen të une që ata paramilitartë, thënë, hajde ku jënë tjertë, thash ka nikë që ka dionë, që shka nikë. Thash kena me prej plakën, e me fëmije me krejt, o ju thash, une s'jo martë me kërkan, preni, matë prejmë zbohëm mo, matë zi, zbohëm mo këto. Desha sërbesht ka pak, edhe e kom ditë se kisha një halë prizrenë, edhe atëherë në ashta që e nako në shkollë, pësa ishim ka një orë sërbesht, si tash anglesht, po sërbesht. Thash që e gjeni dikën, që e këm keni, metëm një. So këtu kërkosh, veç na metëm, bëni që ka donë, s'kam ku jeti, s'kam ku shkoj. Edhe prej asoj dite, ja ka njës këta me ardhë. E thërshin një me emër, u kon një farë si ma plaku, bozha. A ju konë paramilitar me një grup të vetin. Aja ka njës po vjen. Jo veç të one po heke shpi për shpi. Ja njësi po vjen gjdo dit. Gjdo dit vike. Në bor heke, piskon, potir. Lypke kafe, lypke qaj. Hajta shqu me qit pite, quflia. O i përbejshan, zot. E kë, fal shpreje. Ty ta qisha zotin, po qfar zoti. Po s'ka këto zot. Oj, thëjsham ma bre se s'kam. Nuk kam. Me qka me qit. U quë. E tani kur vike në shpi, e bike kafën me veti.
Hajde me macit. Qka me bo, e masha që ata, as dru, as shpëret, as gjo, heq, i gjeta dhe qira mas shpije. Bindo që jem detyrun qiri, edhe në flak me vlu kafën. Mët ke me krej. Veç plaka me mu e me fmi. Ljup ke pite, po ku me mar, ku me gatu, ku me mar, ka me mar. O të të shapetyne. Edhe hajt që shto, një kujshike u konë fort gru e mirë, po del një ditë ngar dhe po mshe. O ku po me këta fmit vogël. Po aki najsen o qyqe, najsen mi tuk. Mi pat pru 25 kila mil, 2 litra zejtin, do makarona, do shpageta mi dha. Mi falë. Tom hinë natën e parë, kur se haroj. Të nditën një farë boba, se a e din kështu ati i ledzoj kisheja, e mu mi interesoj kisheja. Aty i ledzoj ke milicia, ushtri e milici, kësi paramilitar, ushtria e regullt se kanë prejkë kërkan, kur njëtë kërkan se kanë prejkë. Dej në atë vakt, mirë me ta, po mas trinete, ja ka njës me ardhë. O ka një farë boba. Boba e mërin aj. A ju ka një milicë. Të në ditën e lume u enke ka shpia, kur isha unë me plakën e me fmi. I pa të thënë plaka, oj loke, qka po e në shtik sajde? Ja boni se dike shep. Hall, unë jëmë tu e vëzhgu të reni, në reni pa merak. Ja boni asaj. Se e vëzhgoj këtë renin, milicë. O qa ditë kër u të ru, e karateri tokës. Kër erdhën dirë. Katër. Bam, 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 bam. S'kisha as qes, as gjo, që ashtu me toja të e mshel dirën, me do baskia, mi këputën tojat e henën mrenate. Të ma kanë gjitë njoni, janisi sërce moja, po ma banë. Ko për mu që kam gjerë. A i piskat ke plaka. Fmija, djali, vogël. Veç dy dhoma i kena pas, edhe një koridor që kërë. Një tavullin e bukës u konë. Edhe po ma bën mua petë sërë se moja, t'ja nisi jyrish e pëjmeje. Ata tre të rishin dirë, njoni po hinë mrena. Po se ja dishin renin. E të m'kap mu, t'u munu më m'kap për qafe, e kom shty. E t'u e hje katë kondaktin që m'ka shty. Më kanë zonë për pjetë për te i tavolinës. O, zotë, më qko që i krejtë, vdicja për i dhimte. Më dzumë i tavolinë, u më numë më kapë, të më kapë për qëks, me dhëmë. O, më numë më mrojtë, o, refuzo, o, për besë, e kaj qika, kaj plaka, bollu më nëjshë, të re, o, bollu më nëjshë. Nuk mujta mi shty. Për herën e parë, e kryti atë punë, zdisha ku jam. Apo të ranona, më hubive dia, më rëdzaj, u zuna. Nuk di më notën e pashka ndodhi. Më të rëllë bëllu. Më të rëllu kryti, më nuk disha ku jam, heq. Nuk dishim, as kishim sa hatë me këqyush, as nuk e dishim kër jena dalas. Sa sa atë ju konë, veç kërë konë fa vetën që jënë qunë. Kej desh isha konë, fije për fije. Me dhënë, me ftyrë, me thëtë, me gjëksë, me kejtë, karësë. Hi drejtë, hita jo plaka, piskoma e sajë, i shkon nga të meje. O, kuku, për mu që këna gjëtë, tha. Mos na u doga zepi. Ta një vike qaj. Do hajtë mas dynete, apet vishin, më të njejtit në për terë vishin. Ta një i kisha menstruacionet, më falën shprejhe. I kryva, e mas të dënimit, i ka përceva 7 javë. Nuk merdhen heqë. Janisi po m'vjen tuk, janisa po lodhna, janisa me një erna. Haj, mërë zot, e pash që jam me të shtatë zonë. E logaritësha se e desha dikur, kur i kisha pas menstruacionet, edhe me fmi që i kum pas i desha shejat e tëne. E desha.
Dhunimi i parë që e kisha pi tyne u përshtat ke krejt me shtat zani. E desha shtat zanin e kisha pi tyne. Shkoj me një shpin ku ishi. Aty kërkosh se ishi një krejt. E gjoj e te marë një sahan zogjve e te pi që ato. Edhe janë nisë më marë tokë petina. Më noj diqka. Mu fry barku. O, desh kupa pretina. U fryva, u bona si bredha, po kupi që aty. Smusha me qitë komë në tokë. E pash që si janë mirë. E pash që mu ligën dy komët edhe veç përdu me dikë që aty në qatë shpi. Hajtë thash, mos të shkoj edhe pak, që des mos të mshojnë bili fëmija e ploka. E jëmë që ujëmë shku. E pash që soreni heqë. E u liga komplet. E të shku veç më shkoj ke barku që ashto. U bona që, që kaqë. Ku shkova aty, që ashtu zhag, i ka përceva ato, hin ka pe gjeke, hin shpe, më ka pa jo. O, veç më shkoj ke barku. Vu, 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 vu. Kur ja ka nis me piskat ploka, po qka po bënoj qyqe, qka ki kështu. Sen, s'ka mi dhash. Qka ke bua po dojnë 1.300.000 tjetima ndorë teme që to, qka bëj me ta ole. Ej, thash, qështu e qështu pikalcaj. Po qysh se ke nata, atë natë t'lu me desh diqa, e më rokën dhimë të natën e gotë, e pina mas dite ato, një, dyje, tre, heq, gjosëm gjetë, e friu, e plasë, e kur gjo heq. Tash nata po vjenë, brit me piskom, s'kisha ku me shku, qka me bo, kur u bo pes, e di pak para se me linë djeli, mu kanë shumë menstruacionet, e më ka plasë gjakterja krejt. Për zotin ja ka njës qak derdhja. Subuas 20 minuta, copat e mdoja që kanë dollë. Të njëjtit persona kanë ardhë, ditë për ditë. Kanë kërku, na kanë paspru shpirtin fët, apo dënë qaj, apo dënë kafe, apo dënë dhunë edhe seksuale kena pasë non-stop. Nuk o mujtë me pritë, nuk o mujtë me inalë, nuk o mujtë se me forcën teme, i kom shty bol, po s'ko mujt. Ama na kam pas qatë, qatë e nakon, qata familje qatë që e nakon, gjartë shpi. Na kan rej bol, na kan maltretu bol, jo veç mu po krej qatë logje, që shto gjatë non stop, non stop i kena pas në përkom, si ma shkurt na kan bo shërbyse të ne. Që kjo bozha, me shok të vetë, me shtagë ndorë, përnduke pisha. Ja qaj ke fustanin qikës, 6 vjetë, tiri qëtu, te brekt. Rëdzaj ke qikën, 6 vjetë, piskat plaka, mani pre, mas e fmi, po a ki zëdë pre, a keshke, pike, shkumajke. E vetë që lypi, hajde tash me qitë pite, i tash po s'kam bre mëtëm, se s'kam vram. Erzoj qikën, qika si fëmija, së të atit kur një të haroj. Shtogën dur, veç që ashtini qikës le për një të kom. Brit ma e soje, pisko ma e soje të pisko. Sot qikën e kam e trauma. E kam pëllu gjak derdhja, a fëmin sa troha. Ku me falë tani. A ka zot, a ka drejtësi, a ka kosh në botë që del me i thonë. Që qka don me i thonë tash, qka? Ja bre me i thonë si mu të u likëti që më kanë thirë. Apo don me të hekë të deklaratën. Po qyshe hekë ju në deklaratë bre. Po sot me ma pru zotin bre, a ka bre zot, a ka be najher njet që thot dikush këtë bot, që del me i kape, me i heke, me i nzon.
O, nuk e haroj kur, nuk e haroj njejt se haroj se na kam pi gjokun me pamuk. E qka mo? A ka drejtësim bot pejna i kujna, ndyje? Qika so demon men. Qika jeme, 7 vjet u kon. Beso zotit. Shkoll, tani mas ju kry lufta u hi. Kur a i fmi, mirë su kon. Gjeth me nervos, gjeth me trauma. Buri pak e dina, mo jo krejt. Kloka ka vdek. Buri që shumë ka desh, nuk ka shqim do në qaq. Tash më ndryshe. Aj se ka dita jemi gjalla dikon dhe mas lufte. Unë si kon kalzu, se mbi ke marë, mbi ke rënë, mbi ke shtirë. Ama burin e kuptoj, normal. Ai për shembull, edhe si grua, edhe si mocër, edhe si qështë shkam ka konsideru. Dyqysh, ka vyt më ngat, ka dasht shumë. Shumë, te i për mo. Haj, zotin arujt, unit kalzova, e jën që të tonë, martoju, martoju, i thëjshin. Veç mja për men, njëri të tranoj ki krejt. Te i për mo, ej, shumë ka dasht, te i për. Tash, jam shumë eftofni, jasht mosej. Dhaj, falë shpreje, kështu për shambull si burë e gru, bot një muj, që aty jena, bon, pes, gjasht, me mardonje me burë, sas nuk muj me i thonë, më ma thonë botën, se jam eftofni shumë. Pasaj nuk më thot. As ju afrona, as më afrohet. Gjithë kon jena t'largum. T'largum jena. Vojgja e madhe gjithë më thot. Kuku mami. Veç të thaj thot. Kuku mami që ka bo lufta. A e din bre mami. Veç kaq edhe maninan. E nali. Se s'kom qef me shtije me hi aty në sanave. Ja dal, ja largona, ja bëj diçka të heki, se ato e përmen gjeth. Në shkollë kër u shku, u hi me njëherë mas lufte. Kor, a i fmi nuk a kesh. Kor, a i fmi nuk a kajt. Kor. Interpretuar nga Edona Reshita Islamniku, me regji nga Kushtrim Koliqi. Bashkë ndoqëm një rëfim shumë emocional, por nuk do të ndalemi me kaq. Unë juftoj të ndiqni një tjetër tregim. Një grua përjetoi dhunë seksuale, pasi u tërhoq nga kolona, nga paramilitarët sërb, derisa ishte duke lëshuar Kosovën me vajzën e saj. Historia rënqese e saj nuk përfundon këtu. Për një kohë të gjatë, atë çka i ndodhi, nuk pati guxim t'ia tregoj bashkëshortit e vet. Cikl i 10 audiodramave me rrëfime të grave të mbijetuara të torturës gjatë luftës së fundit në Kosovë. Unë dua të dëgjohem. Episodi i 3. Rrëfimi i ndarjes nga kolona. Unë jo me një fshati, e lindon me 1960-ën. Kom lind me një familje mesatare. Shkollimi jonë dhe në klasë 5. Martesa jam e u konë me mësit. Burin 30 për para e kom pas, edhe jena martu. Ai, mas martesi ka shku në Gjermani. Unë kom nejtë në Kosovë. Po u këthy, s'ka mujtë me nejtë. Të një kur u këthy, ai, veç filloj lufta. Unë e kom pas qikën bebë.
kur ja ka fillu lufta. Kur ka nis lufta e par mrena jem kon të hongër mëngjes. Edhe veç e kom ni që kanë gjujt, nuk kom pas, nuk kom ni shumë, kur gjo. Kur jemi dal, kemi këshyr plët sërbish mush fshati. Edhe na largun prej shpijave. Dole me një fshat tjetër, dy net qashtu. E u këthuj më pet një fshat tonin më. Toni ishtë gjithë qashtu, me vujtje. Unë qikën e kom pasë në ngrëk, një qantë në shpin me tesha qikës dvogël. E tjertë, për gjepa në u vjershin fëmija. Prej fshatit të më fshat, jo qaq largë në fillim të luftës, jo, në ofenzivën e parë, jo, nuk o konë qaq largë. Tani jemi këthy në shpi, e djegë në shpija krejt, me temel. Edhe kem nejtë qashtu deri kur ka fillu ofenziva e dytë e luftës. Kur nisi ofenziva e dytë, jemi shku në një fshat tjetër apet. Kur jena shku në fshatin tjetër, na kanë mledhë tënve me një arë. Kur kanë ardhë forcat e armatosuna, e na kanë mledhë me një arë, tënë në vend. Na kanë qitë me një arë. Kanë gjujtë në drejtim tonin. Tani na kanë marë krejtve dhe na kanë dëbu prej fshatit në një fshat tjetër. Edhe na kanë brun drejtim të qytetit. Kur fillu me dorë prej ati fshatit, na kanë nisë me na marë neve grave forcat sërbe. Me kere, me motora rrugës, një ka një. Na kanë marë, na kanë shtin kere. Njëherë ja kanë fillu një ka një na kanë marë, tani tu kalun tjetërin fshat, ka dy na kanë marë. Do na qojshin, u këthejshin i mërshin apet tjera. E kom pas qikën e vogël në dorë, kur ma kanë ngrejt i kolonës. Ma kanë gjujt prej dorë në tokë, qikën. Unë kom tentumës me shku me ta. E tani më kanë kapë 3-4, një ma ka hi shkelm, më kanë kapë për krahve, më kanë ngrejt zhag e më kanë shtin kërë. Tani në kanë pru këto, edhe në kanë shti me dy shpija. Tani natën në kanë marë. Në kanë marë me kërën, në kanë qënë tjetër shpi. E në kanë marë, e në kanë maltretu, mu si më kanë marë, jo më konë pa vetije. Sot si të shohë ushtrinë tonë, kërët e ushtrisë tonë, veç i këqyri. Kretë trupi, shpirti më shënë. Më duken se po më hypin mbi kërët. Edhe në kanë qua të, o një më konë pa vetije. Në kanë marë, në kanë majtë, ka dy, ka tre. Kanë bo që kanë dashtë në neve. Dy në konë derin pes. Kur më kardë vëdia, kur kom këqyrë, pes ishë në konë. Dy e di më rana shpisëm kanë shti. Tani kur kom këqyrë, pes ishë në konë. Nuk në kanë një mu kërkush. Si kom qelë sytë, i kom pa se pes ishë në konë. Si kom pa veç, kom piskitë. Më ka kapë për krahi, më ka thonë, që se kur gjo nuk u bo, që? Më ka kapë sërbisht. Veq më ka kapë për krahi dhe më ka që. I kom qelë sytë dhe i kom pa. Të një jom ule më hishin krave me shkelmë. Unë e ulen, ata më pucaqin me shkelma edhe. Bashk me tjera në kanë marë në dhomë, një ka njën në kanë lonë. Unë vetëm një më konë në dhomë, a më në shpi ka pas edhe femna tjera. E tani në mëngjes në kanë shu vetë. Ata si në kanë shu shtarishin konë. E në i dhajshin dikujt një litër zejtin, dikujt i dhajshin këpuca, dikujt që shtë diqka. Edhe jemi dalë. Edhe tani kena nejtë edhe sa mujë atë. Veq jo më mështjel një gjemper e kom pas me dy këqej një farjakne, amo e kom pështjel e kom lidh me një toj gjemperin që ashtë edhe kom icë. Se bluzat që i kena pas, krejt në i kanë prej. Veç qaj gjemper i shkon. E kom vesh bëth prapat bluzën si e kom pas në anë shpinë se kom vesh. Kur ju mdall prej shpije, na kanë lëshu thuj e grup. Edhe jena ardhë. Tani familja jonë të i kajt, të menu se na kanë mytë krejtve. S'kemi guxu kërkujt mi tregu. S'kena mujt me fol me kërkon. Kur? Ju kem thonë se na kanë rej, na kanë maltretu. Kom qenë qa që maltretu me so, nuk e kom njuftë fëmijën tem. Non stop më kujtoj ke,
që shma gjojtën qikën në tokë. E kena nejt aty e nabo bashkë dhe kena nejt aty deri kur ka përfundu lufta. Gjatë luftës burri u konë në malë. I veshun, rallëshishim, veç kur na pike bukë. Fizikisht jëmë konë shumë e lëthë dhe pa vedije. Ka pas moment kur kom menu se qam ka ndodhë. Fëmija prej dorem ka ra. Për mu, 100 herë o konë ma mirë me vdekin 4 minut se mu këthyha pa të gjallë. Burin fillim e priti keq. Burit i kom tregu mas kur ka përfundu lufta. Tjetër kush se din. Thash i tregon dikush tjetër e ma mirë ti tregoj vetë. Edhe përfundoj lufta u bënë më petë bashkë. Pa shpi, pa kur gjo. Qysh mojtëm? Edhe o dashni të regu. U olë me i thash, kështu është puna. A i tha, leht pëthojnë bre, i kanë marë, dë, i kanë, qështu i kanë përdhunu dë femna, i kanë marë, i kanë maltretu. Unë kur pa mujt me fol me ta. Kur ka përfundu lufta, më pëtke, qa u bo, qa ki. Pse po një është ka qkeqë. Unë gjithë të kajtë. Po fëmija kanë pështu, vetë kena pështu. E pse, kështu ka qkesh po një është, më thejke pse. I thejsha, qysh mësë mu mërzit. A përshet që s'kena shpi, që am ju bo fëmive. U mënojsh atë diqysh, diqka me alargu, veç mësë me dyshun mu. Edhe tëni, kur po fletë për dikon tjetër, tha qështu e qështu, tha shte e din edhe për mu, i tregon dikush. I thash, që unë kështu o puna, bashu njëm. I thash, po mbjen keq edhe unë vetë jëm. Ti qysh dush bënje, që ku jëm unë vetë. Mu që ashtu më kanë dodhë. E na kanë sos me cigare, e na kanë shkelin kom me themrat veta. I kom pas një olat deri vonë. Të një në komë se më kam pas shkeli, thash, unë vetë jëmë konë. Tha qka? O, thash, unë vetë jëmë konë. Tha me herë mu bo gati e me shku në shpitone. Ti për mu nuk je. Të kanë marë shkijet në dorë, kanë bo qa kanë dasht me ty, unë mu konë me ty, jo. Thash mirë. Qysh dush bënja? Unë të kalzova. Unë e zdiqa me bo tjetër. Me qef nuk jena shku. Zdi qa me bo. E tu kajt, e tu i piskit. Mu më dhemshin fëmija. Nuk desha qa me bo. Edhe haj që ashtu kalun. Një javë dit, dy javë gati u bënën edhe veç e kuptoj. Tha, unë fal. Se unë tuk o këna kon gabim. Se unë s'ko mujt me të mbrojt. E ti s'ki qka me bo. Fillon me fol njerës. Edhe tani që ashtu e kena vazhdu jetën, tani që ka e vogëllu rrit. Sdi qysh edhe prej fjalve, prej rrethanave në fshat dëburit, tani mo nuk mëjtë të menajt aty. Fillun me fol njerës. Edhe në elem fshatin tonë e dollim në një qytet tjetër. Kur dollim atje, në shpit huj, tani në përgjithsi, kanë fillun përgjithsi me fol. Buri më tha, më thojnë edhe mu, gruja jo të kështu e kështu, ma mirë pëllëshojmë fshatin krejt. Edhe jemi dalën qytet aty, në shvit huj kemi jetu, si ma zi. Ta një sot dhe asoj dite, shumë e rëndë, shumë. Sot thëmë, Zot, sësht me jetu për neve, me na pati kush. Shumë keq, shumë rënë një vetën, ama... Përveç burrit, këta nuk e din. Veç vetë si dalën rrugën, mdo këtë se tonë për më këqyrin. Kisha mujt femnave tjera që e kanë përjetu me ju thonë, veç me pas forës e me mbjetu. Mos mi pas tonat, për shembull stresin tem. E që akon ma kryesorja, me i kap, ata si kanë bo kështu, me marë dënimin e meritum. Ama deri sot, halo kërkush, se morën dënimin që e meritojnë.
Unë për veti shumë e një vetën lëmë, shumë keq, shumë e pa vlerë, shumë rënë në një vetën. Eci, dalë, thëmë, o zëtë, pse për jetoj? Nuk mëjnë një kërë e shëtë policistë u shtrisë tonë, më duke të se ata janë, shtu që më rënqethët të në trupi. Mu, deri parë që të me folë një trozë guzojshë a heq me dalë. Zërë shumë. Shem rëfime të dy grave të cilat përëtuan dhunë seksuale, fizike e psiqike nga forcat paramilitare sërbe në luftën e fundit në Kosovë dhe unë juftoj të nëndishni edhe në emisionet të tjera pasi që do të kemi rëfime rënqese të cilat nuk janë dëgjuar deri më tani. Ju falenderoj shumë që nëndoqet dhe juftoj të nëndishni prap dhe mund të shikoni emisionin për tej të regimi në Facebook, në portali pikimpo, info dhe në kanal 10. Ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe mirëmbëjtje.